Të ndëruar shikues, pyesim për kushtet e motit në orët, por edhe ditët e ardhshme, meqense fundjava po afron dhe kemi diell, por është ende freskët. Tanja Porja, mirëmëngjes, mirë se vjen. Na ndryshojnë temperaturat apo na ndryshon edhe moti? Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të Abdysin. Në fakt ndryshojnë edhe temperaturat, ndryshon edhe moti, por shumë pak kushtet e motit. Kemi edhe gjatë ditës së sot me mbi zotrinë të kthjellimeve në pjesë më të madhe të territorit, vrenësirat bëhen të dukshme, por do të jenë kalimtare kryesisht në zonat malore në veri dhe verilindje, megjithatë nuk ka reshi gjatë ditës së sotme. Duke filluar nga e prendja, por përfshirë edhe fundjavën, do të kemi vrenësira më të shpeshta në të gjithë territorin shqiptar, shfaqje mundësia për ndonjë reshje të pakët, të papërfillshme dhe të izoluar kryesisht në jugperëndim. Përsa i përket vlerave termike, megjithëse sotëm ka sjellë një rënje me 1 deri në 2 gradë, më e ndjeshme kjo rënje ka qenë në zonat malore, kryesisht verilindje ku kemi patur 2 gradë rënje, në zonat e thella malore termometri ka zbritur në minus 1 gradë Celsius, ndërsa në shtrirën perëndimore ka vijuar me një rënje të lehtë, temperaturat në gjithë pjesën perëndimore në Bregdet, por edhe më në brendësi të territorit, përfshirë dhe kryeqytetin ton Tiranën. Termometri në mëngjesin e sotëm pranor të para të ditës më sakt luhatej nga 4 deri në 8 gradë Celsius. Mesdita e sotme do të ketë kthjellime dhe vranësira të lehta dhe kalimtare, gjë e cila do të bëjë që maksimumi të zbresë vetëm me 1 gradë krahasuar me një ditë më parë, e cila ishte edhe ditë shumë e ngrohtë, do thosha, referuar muajit në cilin ndodhemi. Pritet që sot maksimumi të ngjitet në nga 13 deri në 15 gradë Celsius në skajin më jugor të territorit shqiptar. Fundjava nuk sjell ndryshime shumë të mëdha, ka një luhatje shumë të vogël me 1-2 gradë të vlerave termike si në mëngjesin mesditë në varësi të mëngjeseve. Nëse do të jetë të kthjellta janë më të freskëta, ndërsa nëse do të jenë me vranësira që në mëngjes ditë do të jenë disi më të ngrohta. Mesdita do të ruajnë maksimumin prej 13 deri në 14 gradë Celsius, kjo situatë deri ditën e diel. Edhe pas të dielës presim që të kemi sërish 3-4 ditë të kthjellëta, megjithatë ne do jemi sërish nesër dhe çdo ditë na dysinën për të dhënë informacione më të zgjeruar dhe më të detajuar për kushtet e motit në territorin shqiptar. Tanja Porja, ne të falenderojmë për informacionet e detajuara dhe këtë mëngjesin që ndave me audiencën e A2CNN.